За данси ВМРО ДПМНС на ум Стојковски со декларој се депутети Павле Богоевски. Урѓентиште то ричен га функциони депутетит, ндрса Министрија Бранчме де Прокурорија, тој тојн сериози штрастин. Афера гјусма грам кокаин ку персонажи кресор ешто Павле Богоевски ешто шум сериозе, ндрса ќеверија Луан Лодра. Полиција дhe прокурорија дуе të филојн хетимет сериозе, me cilët tregtar dhe struktura kriminale Pavle Bogoevski ishte në kontakt dhe me të cilët ata ishin të lidhur. Pastaj në cilat dokumentet e falsifikuara Pavle Bogoevski ka pasur njohuri si një deputet që mban një certifikat sigurie, tha Naum Stojkovski. Pas refuzimit e iniciativës së kryetarit të kuvendit për të kryer testet të drogës, nga partia opozitare rekomandojnë që Bogoevski me shpenzimet e tij të kryej testet dhe pavarësisht nga rezultatet, ai të mbajë përgjegjësi.